Radiotelevizion i Zëri i Kosovës gjatë pushimeve verore ishte pjesëmarrës në shumë aktivitete të ndryshme kulturore që organizohen në Vendlindje. Bashkë me ne, kësaj radhe ishte edhe gazetari Gjeladin Rexhepi, i cili i u bashkua ekipit ton realizues në vizit të fshatit Kukaj, që 17 vite me radhë organizohet etnofesti dhe një nga organizatorët kryesor të këti etnofesti është edhe Ilas Hysaj, i cili me kënaqësi pranoi të jep një intervis për radiotelevizionin Zëri i Kosovës. Zoti Hysaj, çfarë është etnofesti, prej kur organizohet, kush ka qenë iniciator, çfarë janë sfidat, deri kur keni arritur? Etnofesti është përndryshe festivali i arteve dhe kulturës tradicionale shqiptare dhe tash në të me qenë dhe rajonale. Kjo është edicioni 7, dhe më thonë, ka fillu në vitin 2011, edicioni parë, tash është 2017-7 edicione. Gjatë këne 7 viteve ka formu identitetin e vetë, ka formu publikun e vetë, edhe ka shku në rritje edhe kvalitative dhe kuantitative. Ideja për mu formu këj festival ka qenë profesor Fadil Hysajt në vitin 2010, kër është instalu në këtë fshat, e ka ble, dhe më thonë, një këtë shpi, në këtë që është me gurë, edhe këtu mrapa kemi etno, ka qenë një shtalë për bakti, edhe i ka lindë ideja pikrisht me pa etnoteatrin e parë. Nuk ka qenë fillimi më kryu një festival, por një teatr. Edhe shfaqja parë ka qenë shfaqja e Liriana Arifit, Darda Pazbunarit, cila ka pas shumë sukses, publiku ka qenë i mrekullum, edhe nga ambienti, edhe manej Fadili kur ka fillu me regullu oborin, të për cilë reliefin e kodrindor, është dashë mi bo disa kaskada dhe i ka ardhë ideja kësi si regjisor me kriju një amfiteatr të madhë edhe i ka linë koncepti për festivalin Etnofest pikrisht, për shkak se qysh në atë kohë pa të fillu tradita mu harru edhe u fillu një degradim i vlerat njërë felta kulturore, muzika talava, antivlerat që filleshen me fërshu edhe mendoj se me këtë festival dhe të promovoj ajo që po rizikohet është duke dhe më thonë tradita, arti i mirëfillt, vlerat i mirëfillta. Edicioni parë ka qenë shumë i suksesshëm, ka gjatë 8 ditë, është financu shumë në atë kohë nga Ministria e Kulturës, edhe edicioni dytë nga Ministria e Kulturës edhe Diasporës edhe Ministria e Bujqësisë, se është bërë dhe Agrofesti në njëjtën kohë. Do më thonë, dhe vitin e tretë kemi pas një mbështetje bukur të mirë. Për vitin e tretë, njërtë, dy fishtë është përgjithësimu bugjeti, edhe mirë po ne kemi fillu këtë projekt edhe kemi vazhdu me rritë. Gjdo vetë është kryu nga një skena re, tash kemi 5 skenat hapuna, 5 amfiteatro e 3 skenat mbylluna. Më thonë jemi e të kompleksi maj malë në Balkan, përka hapsinat, kemi afarëvet hapsina ekspozuse, standet ndryshme, staza. Më thonë është një vend ideal për promovimin e arteve ndryshme dhe të kulturës që kanë lidhe me traditën. Që ka është ndryshje këtë vitë nga vit i kaluar? Këtë vitë kemi dalë pak për konceptit klasik të organizimit të njavor, që kanë qenë gjithë vitë, kemi mendu me ba një mujë, gjatë një mujë, gjithë vikend, gjithë fundjavë, 4 ditë, për mja mësu pikrisht gati gjithë pjesëve të publikut që janë se disa në pushime, disa vinë mes mujë, disa shkojnë. Kemë pas qëllim e balë 2 mujë, kore gusht, pishë mirë për nuk kemi pas mundësi financiara së teknikin organizu, mirë për ndodhë që vitin tjetër që i gjemë shtetit dhe të abojmë 2 mujë, si një festival veror, që faktisht do të jetë mundësi pikrish diasporës, se kom pas shumë vrejtje edhe kërkesat diasporës, disa që vishin korekt, ishin pëse s'pë banin korekt, disa që vishin gusht, pëse s'pë banin gusht, ku që do të mënëmi me knaq vitin e ashëm, shpesh se do të kemë përkraje pak ma shumë, urojmë. Cili është itinerari së jetë i pikave artistike, kush merr pjesë? Kjo janë 8 akse programore, 8 shtylla programore, dhe më thonë janë rritet arkaike, koncertet, valet, që lidhen me traditët që janë 12 etnoansamble që performojnë, tu fillu prej marsis të madhe, marsis Prizrenit, Hasit, më ne kemi marsin e Karadakut, e derin jugë Shqipërisë, Permetin edhe Gjirokastrën.
Çfarë është interesimi i publikut? Interesimi i publikut gjithmonë ka qenë i madh. I kemi pasur gjithmonë ka 700-800 persona në ditë. Këtë vit mendoj që vinë edhe më shumë. Edhe mediat kanë qenë shumë prezente, është një festival multidimensional, tash i ka 8 akse, domethënë është rritet hebraike, janë ekspozitat, janë 9 shfaqje teatrore, domethënë sonë festivali i teatrit, ne kemi debate shkencore neja në për Oda, ne kemi festivalin e filmit dokumentar në bashkëpunim me festivalin në Prizren, kë Dokufesti, që lidhin me 4 filmat lidhuna me traditën. Ne kemi jetë në performansa ndryshme dhe debate shkencore gjitha. Keni një sfond të jashtëzakonshëm, një panoramë vjetër të fshatrave të Kosovës. Është ndërtuar tash, është ruajtur nga e kaluar? Këtu është ekziston vetëm një shtëpi 200 vjeçare që është ruajtur, që e kompleton, ka qenë gjendje të shkatrimit total, për 5 vite është renovuar, gjendje ekzistuese, tjerat janë rikonstruktuar, mirëpo çdo kush që ka ndërtuar e ka përcjell rregullat e respektit të arkitekturës të traditës, domethënë këto çapishini janë kanë shumë vjetra, turën në përfshata ndryshme i kemi ble, i kemi rivendosur këtu të ja rujtë originalitetin. Më thonë është një lej konservati i arkitekturës që është duzhdu Kosovë. Suksese. Falem dhe e shumë. A halan e tyshe që shohonë në njene, e o, ija e o, lahun e tema po ma pjene, e o, ija e o, ta shprej furre a i po vjene, e o, ija e o, le brite me sere me o ia e o o moje mira vetlat me via i et paska un shpin buria o Paska on shpin buria, mose shpejte shkote shpia. Hajde.
fest po don për të më. Se të kom shtrim. Lutron Zogu e karan Shkodër. Hajde mirë, hajde, vazhdoj. Ah, da uçi. Katarina Josipit, 90 loje kulgjire. Na ina pak sa djetra, vetëm se përmundu me kalto traditët e muqme, veshët e muqme, rendët e muqme, ma shkur s'ka më thonen, po kena dëshirë më s'milon mas, më s'mu shush, që janë to rritë, to frimzu, kanë jërën në rendin e jynë, po vinë për gërbetit, e po kanë dëshirë dhe ata mu veshë, në veshë këmëtare, në veshë tasit, në veshë nonave tjuna, edhe në ashtu po vishmi. Na mama djetra, i dima të veshë ato rende, po për mundu mi mëso dhe tri njën, se i na vjetru, po na një mujnë lojgja edhe vajzë ata që ka bon, ashtu po na mësane, po na ullheq ma shkot, na për mundu mi me vazhdoa pet rende të traditët të veshët, kështon që sa të mundu dhe në më vazhdoen. Sa ti vetë është që përmeni pjesë në fest? Sa vjetë? Po. Na jena me të kaldu drejtë në... Sa mujnë me ditë, na që... 15 vjetë në duke, rrës 15 vjetë dhe i ka. Na të vjetë, ta, kjo më ma herët, kjo të rendën që ka mësu kjo lojgja, edhe ma herët, si ako si ka hi kjo në
një farë detyre ka marrë edhe ma herët kja lojnë e këllgjiraj, i ka dhe heq këtu veshje, këtu traditat. Po në të në fest, këtë që po marrë ta shështë edicioni? A, në në të në fest, po ku marrë pjesën e i në konë pu edhe në, kena shku edhe në Zagreb, në Shqipni i në konë. Po, kjo ka që ja dhe djetë që mëjnë me ditone, une me këtë në djetën që jena në dyja. Që stojnë atë mu, na, se disa më thonë që apë mund me sa, për më në nominacionën. Na falni, të shumë e ma tipër. Si qënë? Më një qënë e Palina për këpallaj, pshati zë, banojmë zë, me lojden me të shuqët e një, lojden e kina kërsi kërëtore, na o dheq, na e një mojë mëse me ta. Këtë shkojmë bashkë si shuqatë, si mu organizu bashkë, unë mua më ka marë si veshaturë, më shpari. A që 15 jetë kina me lojtën, edhe kja shuqëm. Do me thonë, marë një pjesë edhe në vendën tira, jo veç në të në fest. Po, e tash, që shme thonë, bashkë në që tash ishë një, na jemi këtu. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve. Katarina Jusipi. Katarina Jusipi. Na e në veshaturë. Një post rasta një një Katarina. Po, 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 aja është misa jemë, dulve, Katarina Josip, dulve. E këtë të lojde në kena si shuqe, organizatore, kryetore, këtja me një, na me. Që kujtoni Katarina Josip? Shumë, shumë njëra kujtoni, shumë njëra konë, shumë. I që më thonë në më tipë. Shëtë gjerë një ujtë shumë vërnë amë në Katarinas? Po, parzoni do të kjo aspektin emocional. Po, dish çish me të kallzuar, më një mos e çish. Stëdim atë. Faleminderit shumë. Kryetori është Lajde Kulxheraj, jam drejtoresha e ansamblit etnokulturë Katarina Josipi në zën Tasit. Unë e qyshë si në bankat shkullorë kam qenë inkadruar dhe kam qenë si aktiviste e dalume, kështu që mas luftes e kemi ripërtrirë dhe erë, dhe kemi vazhdu këto traditat e jona të lashta, që i kemi aqë të mira që na kanë lakmitet gjithë dërbota. Sot çka do të prezentoni këtu në etno fest? Sot do të paraqesim ritet e lindjes, pajën e nuses, dhe më thonë njoftimin e krua, kulaqin e nuses, grishtarin, një loj, dhe më thonë, Alla Gërgusa është një loj humoristike dhe darsmen. Qëfar e dalon në veçanti krahinën e hoset në aspektin etnografik, në aspektin e veqes, në aspektin e karakteristikët? Karakteristikët janë dishka specifikët veçanta i kemi, se na me sheku i kemi rujtë të tradita, dhe më thonë, edhe traditët e jona që i kemi autoktone që kanë bëruar nga popli, se s'kemi asë një të kopjuar pri, dhe më thonë, krahinëve tjera. Këtë që kanë bëru pri popli tonë. Kjo është aja veçanta, edhe që i kemi rujtë, më thonë, këngë dhe vjetrat, këmë marë shënimen nga vjetrat, edhe gjithmonë këmë desh që mësë më humba ato që i kemi pasë më herët, partë e juna që i kanë kënduar. Si gjithë këmë Kosovë dhe në hasë ka më mjes të rritë, sa të rritë janë të interesu më të njërën me këtë? Paj, dherë me tash shumë jam e knaqën, po jo pëdini dhe tash të emergrimin në për gjithë botën, kështu që po kemi shumë mungesë nga të rritë, po dherë dy kupja dalim, se kemi të inkuadrum tash edhe fmit, edhe të moshës, dhe më thonë, ma të mëdhejtë dhe pleqë të kemi. Sukses. Falim dherë të prish. Jemi Liriana Gashi, jam drejtori organizatës Kosovë në Rimën Kullimën, jemi organizatë të cilëm me gratë, sot jemi këtu sepse një grupë i grave tona që se kanë me pregatit përshimin tradicional. Në anën tjetër mundëri me bashkë dhe banjeri. A është kjo vit i parë që po me anën tjetër në FFS, apo këni marë vitë dhe manërët? Është tjera e parë. Është shumë interesant se me vitë kam pas dëshirë me ardhë dhe këtër më dhe rastë. Qka ka të veçantë për juve etnofejste? Qka për cilë të mesaj të rritë edhe të vjetëre? Po, faktikisht është rrujtja e traditës. E bukra e etnofestit është, sepse jemi modernizu bëja gishu, po me përcil traditën të tritë, me siguri është për parësi, sepse është edhe rrujtja kulturës në një mënyrë, dhe besoj që kanë marrë dhe ata që nuk jetojnë në Kosovë, kështë që ka përcil në dhe ata kulturës të traditën. Fajnë dere. Ну, а ты с кем-нибудь?
Këtu në këtë fshatë gjetëm edhe një person shumë të moshuar, të cilin do të lusim të në tërgoj cila është letër nëftimi, apo cilë e letër nëftimi i fshatit Kukaj? Po, kë fshatit Kukaj është një fshat Kuvajt, i cili e ko vlerën, ko ujë, ko klimën e mire, ko kretë, të më thonë për brekleri, për gjonë, për dhenë, për dhi, kemi brekin klakutin që di ko lullat qëtë tomël, për dhi. Këj venë është pshatë Kuvajt, pshatë i qelë 500 hektarë janë pella dhjohet në Kukavicës edhe në një vodës e delë qukët Maricët, veç për gjonë. Po fiket këj fshatë apo rritët? Jo, këj fshatë për rritët, unë jam një knoqën. Sa shpikisht e dikurë? A? Sa shtëpi kështë e dikur këtu? Bo, shtëpi për pora ka po shkejt nga të pridhjit dhe. E që ta si rruga, Serbia nuk ne ka marru rrugën të tëjtë për qeshmet. E ta një ta si ne ka marru komuna Prishtinës, ne ka marru rrugën në asfalt, jam një knoqen, jam një i gëzusën për ta mëtrat shqiptore, vodhën shqiptore, kosovarë që e nërë këtë në këtë shatë. Shoti, ndër u në shtëpit vjetra, karakteristike? Për ko, kështë ko halo shtëpit vjetra, ko dhe në halo pa ndërthuje, në të ndërthuje, jenë në knoqën, jenë orë tre doktorë këtë dhenë, jenë orë gjenë shkollushëm, jenë orë në fakultete, në unë jenë shumë i knoqën këtë, që e këm priti, këm botë të një jetë, edhe këm priti këtë një po këta vozën shqiptore dhe mëtër shqiptore në këtë dhenë. Këtu po kënojnë, po... Po kënojnë, po asishen, jo më gëzushëm. Unë e këmë botë të dhe të një vjetë, dhe shë maj lumë të në shëmë konë, këtë vendë. A kanë fillu banorë të dikur shëmë të këthejën, të jetojnë këtu? Këtu të ashti, krejtë këta shotit, kukaj, kukavica u thirë, krejtë për të në maorë me maru ka një shpi gjithë konë. Rruga u maru, dhe të mushët pej... Pej vërë dhe të këtështë në nalë dhe të mushët me drita këj venë, këj dhe të bëhët ma mirë se një njëva. Këj fshatë dhe të bëhët shumë i bukurë, shumë... Edhe këj fshatë për të këtë dhe shkërtë. Ko shështë mund pej mëshnive, pej hasmës, pej fshatë maj mirë, nuk ko venë maj mirë. A keni kënu për pora? Keni kënu për pora, keni lutë për pora, këtu ka posë burë, ta ta shumë ka posë, po ta shenorë shkullumë, doktorë, Ta është po vinë artistë për gjitha trojeve shqiptore, apja u kujtojnë atë lojra popullore? Po vinë artistat, po dojnë atë popullore që shikon për pola, që shikon atës beshë maj lumë për njëm, qëtasi që pishë këta mëtra dhe lozën shqiptore, kosovore që e nërë këtë në këtë venin të në ta doktore këta shkëllumë. A ke pas hupë shpresën të rego drejtë që kom e përpërinë? Ma drejtë me të kalëzua, unë më kom jetë vetën, nështë me një kësi, e kom pas hupë shpresën kretë. A ditë se? Erdhen në morë trofën këtu edhe në rajtën të që një bimë penjë dhe bërë dhe trupin për të kësë në këmë përnu 30 minirë. O jaran, më në këmë bëjt atë una vetë në një kusheri, në e këmë në gjitë, gëzëm me prej kasë një. Që ato e kam prisë kërja këmë shqitë padilit, gjithë një padilit që e këmë shqitë të trupin, të i prej rajnë në këmë në këmë qatë bregin këvakuat të thujnë. Klakota tëre shkijt, ja ka njën nëmin klapa, klapa, klapa tolla. Përim në dhe ka mjetë e një klakot. Me qka e në morë kryesisht njerëzit? Kryesisht me të kalëzhu drejtë, na e mi morë me gjo. Na e mi orë për mi skiqë, na e mi mua gjerë. Na e mi për më dhe skuqë, na e mi mua gjerë. Të dhe mi orë, që gjëmë shumë i lumë të një ma. Përim që i këmë botë të dhe një vjetë, i këmë pritë me pokë të mëtra shqipore, kosovore, Djenë, bukët, veshët, mothën, me thënë atë mirët. Qështë e pa të emë një oqë? Ja, Davud Zimshiti. Për që Davud e pjekno një kongë për atër të emë, se ka shukët mirë një kongë? Allah i dhe për atër të emë në më thonë, leh, leh, se jo me gënë një kongë. Hajde. Oh, hajde, hajde. Oh, my drudinje. Oh, Në
ka orën lajmoj zi, na ka thirë posha në ushtëri, tim për tim dud, ka një për shpi, ti bre du dori në shpi, o e rumi që ta thëni, o pashatë nënë dhe djallë në kur nuk rri, pashatë nënë dhe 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 në ty, nëse edhe jeki pa kitë mërzi, o ri du do mori di, Pashat nun shkem tesha për jaban në gji, dhe njeri deshen shko sa i gji, as nuk mund është me orë në shteri, po i du dërmu mik thafëni, unë po shkoj në ushtëri, jo ma pak se pas vjet. O pas vjet në shtëri e kanë quen, dhe njeri ka pi e pas kanë quen, rras pas vjet goti të i rrath, Shume, du dhe fletra si ka qëve, e ka rëk shkretën e shkreta në rëzi, dollë në bërë për joshtë në një kapi, u za tëtë në ditë gjelë tëri, ata ishë një konë qira gji, ko është qira gji ka shko një ka vini, O njën një thajke një konde njëri ka pi, burin në tema është ma potë në si, o në e pomën dhe njëri ka pi, aj qa ty lojke mushe, i, o, qëra gjio ka shko një ka vini, a në shkofshin dhe njëri ka pi, për ja u lepi një përësi, thuj burin tem hajde në shpe, që 5 vjetë që më rru për ty, që më rru këni, që o një asë dini, trupin temë që kom për tri, pashat nënë të fika shpin, pashat bobë të vëthë më i thmin, pashat vëthë të martoj këjshin, rrash 5 vjetë joli ka rrëpshue, ka orë letra për më urshue, qira gjithë të ajën shkue, Edhe me po jënë takue, në lupak bre djallojri, në e keni një porosi. Ka thonë du dhe hajde në shpi, që 5 vjetë që në rru për ty, s'ko në rru këmi isho një asë gjini, trupin temë që kom për tri, rrash 5 vjetë ka rrath shumë, ka vorë letra në shpi në shku. Në të shpije zë kur u shku, qashtë sport që për madhu, ka marë konga në odhë me kinu, shkreta dudën më gjohë që i dhu, të po mani në gjohëlin të kënu, kur mani që thëtë me kinu, si të fund të diraj ka gju, ah mas ty në ka flutu me ru, nisi gjohëli në shvërtu, ah bre dudë, Ke që më kërrejtë mu, që më kishe pas doshë, po më kërrejtë mu, shma ngë dhe kongën të knu, o pashat nënë, të të në mogje jenë në qilu, jemë ku në dreken, të gatu, ku të ku më nije, të të knu, o, si të punë, të të dira i këm gju, a mas ty në këm fluturu, jo, shkreta temë në bërë shpesh jenë qilu, Të u thoshin në prënë dherë, asë më zbufshin o asë një herë, që shumë lanë në të po për një herë, pashat nënë të në shkanë basë, më dha kur një herë, ojën thonë jeshtë edhe në prënë dherë. Të më falë që faleminderit. Aullo dhe? Jo, faleminderit. Elinia, cilat kongë i këri kënu matë shumë të shikisë? Po, për të ka dhe dretë në kongë të këmë flu kongë të djetë, ma shumë të... Ma shumë të shikisa, të rimnisa... Për të shi të njësë për para, pjes njësë që shukonë për para, të shi në kongë të reja, janë moderne, janë të rive, janë... Qëfar instrumenti i kërë, fyllit a këtë ditë kërë? Gjo, shkëm ditë, dhe.
që unë e kom punu në minerë ma shumë 30 vjetë, dhe sitelisht ka pak, pa ne kom nëmë, se hina në minerë, kom punu në minerë që minatërit, por... Ka posë këtë fshat ku ka kanë të artë një oftënë? Tyre, këtë fshat ku ka posë burat matë rrishmet, matë poqishmet. Këtë fshat të konë i një oftën, e ka një oftën gjithë kushmet. Këtë fshat, ku ka ditë, gjithë nëmë ka posë oda, oda pritëse. Dhe më haqerë jam të? Dhe më haqerë, na jenë më haqerë për më dhështuqa, që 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 më dhështuqa. Falemnire shumë. Falemnire dhe për të e. Ndërë shumë. Jo, jo nuk do të bëj.